Lulzim Basha kundër ndryshimeve kushtetuese të vitit 2008 të realizuara në marrëveshje me Sali Berishës dhe Edi Ramës përmes një vendimi rrufe të parlamentit të asaj kohe. Bëhet fjalë për fiksimin e sistemit proporcional rajonal në kushtetut, aplikimi i të cilit në tre palzgjedhje ka rritur fuqinë e kryetarit të partisë në përzgjedhjen e listave të kandidatëve për deputet, por nga ana tjetër e ka katëndisur parlamentin në nivelin më të ulët të mundshëm. Kreu i Partisë Demokratike i gjendur në ndryshninë e aleatëve të djathtë, por edhe fakti që ky sistem favorizon partinë në pushtet, Rama në zgjedhjet e vitit 2009 e provoi në kurriz penalizimin e sistemit kur ishte në opozit, po kërkon sistemin elektoral më adapt që do përputh votën me numrin e mandateve. Pavarësisht se Ramës tani po i shijon ky sistem, pasi është në qeveri dhe nuk dëshiron të ndryshojë, Basha e sheh të pamundur fitoren e opozitës në zgjedhje me këtë sistem. Ndaj është orientuar drejt sistemit zgjedhor proporcional me lista të hapura, një variant i mundshëm ky, duke kërkuar ndoshta edhe korrektim kombëtar dhe një parlament me dy dhoma, çka do evidentonte rritjen në mënyrë fiktive të votave përmes sistemit aktual. Ditët e fundit, kreu i Partisë Demokratike, pas takimeve të ndërmarra me qytetarët, por edhe me krerët e partive aleate, në lidhje me formatimin e një pakete reale propozimesh për reformën zgjedhore, ka artikuluar publikisht idenë për ndryshimin e sistemit. Teksa e ka pranuar se ndryshimet në kushtetut në vitin 2008, duke aplikuar sistemin zgjedhor proporcional rajonal, rrënuan demokracinë, Basha godet ish kreun e Partisë Demokratike dhe ish kryeministrin e asaj kohe Sali Berisha. Ndonse e kamuflon përmes goditjes ndaj kryeministrit aktual Edi Rama. Për këtë arsye, kreu demokrat ka artikuluar nevojën për ndryshimin e sistemit elektoral, duke lënë të kuptohet se PD do të kërkojë sistemin zgjedhor proporcional me lista të hapura. Po ashtu edhe organizimi i parlamentit me dy dhoma është propozuar nga ekspertët e teknikës legjislative, variant të cilin Basha e ka propozuar këto ditë. Këto dhe një sër propozimesh të tjera të ardhura nga kreu i Partisë Demokratike janë në fakt pikërisht ato kërkesa që janë adresuar prej vitesh nga opinioni publik në vend dhe partitë vogla për të risjellë sistemin në binarët e duhur. Një fakt të tillë kanë pranuar edhe krerët e partive aleate, të cilët kanë mundur të shkëpusin nga Basha dakordsinë në parim për krijimin e grupimeve politike brenda koalicionit dhe ndryshimin e sistemit zgjedhor. Duhet diskutuar sistemi zgjedhor, gjë që është lënë për në fund. Partia Republikane ka bërë një propozim, sistem zgjedhor me lista të hapura në nivel kombëtar, ku votohet për më shumë se një kandidat në listën e partisë përkatëse, e cila garanton besoj një vullnet të shprehur të qytetarëve për parlamentin, por edhe një shmangje të shitblerjes së votës, deklaron kreu republikan Fatmir Mediu. Çka lë për të kuptuar se nga Basha është marrë garancia për ndryshimin e sistemit. Ky zhvillim i ri politik pritet të mos kundërshtohet nga OSBE dhe partnerët tanë ndërkombëtar, megjithse kërkon kohë për të rënë dakord dhe me Partinë Socialiste, e cila mund kërkoj kompensime në këmbim të mbështetjes së opsionit të kërkuar nga opozita për sistemin. Mësohet se socialistët janë gati për të futur votimin e emigrantëve e ndryshimin e komisioneve zgjedhore për t'i kthyer ato tërësisht apolitike, propozime që janë kundërshtuar nga demokratët. Deri më tani, ish kryeministri demokrat Sali Berisha ende nuk ka pasur ndonjë deklaratë publike që të kundërshtojë ndryshimin e sistemit proporcional rajonal, të arritur në marrëveshje me Ramën në prill të vitit 2008. Por Berisha qëndron fort në idenë se Rama nuk mundet me votë, por duhet përmbysur, duke i kujtuar Bashës se vetëm përmes lëvizjes radikale mund të vijë në pushtet. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.